Fillimin e javës së tretë të tetorit ishte Liga Qytetare, e cila sipas takimeve të qershorit po këtij viti organizoi një sër takimesh sipas saj shumë të rëndësishme në New York dhe Washington DC për një delegacion të liderëve politik të Luginës së Preshevës të përbërë nga Shuaib Kamberi, deputeti vetëm shqiptar në parlamentin e Serbisë, në Akip Arifi, kryetari Bujanoci, Ragmi Mustafa, kryetari Këshillit Nacional Shqiptar dhe Ragmi Mustafa, ish kryetar i Preshevës. Udhimi ishte vizita e tyre në SBA, thuhet se u mbështet nga qeveria e Kosovës u përkrah nga Liga Qytetare Shqiptaro-Amerikane. Në njoftim në gjuhën shqipe, ish kongresmeni republikan Joseph Dioguardi dhe kryeqytari i çështjeve ballkanike Shëri Klojës Dioguardi shkruan dhe japin detaje rreth kësaj vizite. Ata thonë se shqiptarët etnik në Luginën e Preshevës vazhdojnë të jenë pakica më diskriminuar në Ballkan. Të jetosh në Preshevë, Bujanoc apo Medvegj, për shqiptarët është ballafaqohesh me gjithë format e diskriminimit etnik nga ana e Beogradit. Gjithashtu Serbia insiston të sigurojë të drejta privilegje të shumta për pakicën serbe në Kosovë, ajo vazhdon diskriminimin kundër popullatës shqiptare në Luginën e Preshevës dhe heshtrazi pospastron etnikisht këtë rajon. Pasivizimi i adresave është bërë mënyrë veprimit për spastuar etnikisht shqiptarët. Beogradi vazhdon të veprojë edhe në kundërshtim me ligjet dhe kushtetutën e vet për të pamundësuar ushtrimin e të drejtave kombëtare politike nga shqiptarët e Luginës së Preshevës. Duke e pasuruar në kronik të vizit, ata thonë se të dielën në 17 tetor ishte Liga Qytetare Shqiptaro-Amerikane që mirë priti këtë darë punë një delegacion të liderëve shqiptar nga Lugina e Preshevës si kishin ardhur në Washington DC dhe New York për të vazhduar misionin e tyre historik për të sjellë keqtrajtimin e tyre nga ana e Beogradit në vëmendjen e politikë bërëse amerikan. Delegacioni përbëhet, si kurse thamë, nga Shaib Kamberi, deporteti vetëm shqiptar, dhe delegacioni shoqëruas. Po ashtu në vazhdim të kësaj vizite, delegacioni nga Lugina e Preshevës u prit ngrohtësisht në Jersey City nga Rudi Rodas, drejtor shtetëror në zyrën Bob Menendez, kryetari i Komitetit për Punë të Jashtme në Senatin e Shtetit të Bashkuar. Në këtë takim, ku një koqiri ishte Rodas, bashkëbisedimi u kyçë dhe Jason Bridges, zyrtari i lartë profesional Daniel Godfrey, analist legjislativ dhe politik. Ata thanë se senatori Menendez mbetet lideri më i fuqishëm i politikës së jashtme në Kongresin e Shtetit të Bashkuar, ai është i përcaktuar për të ndihmuar zgjedhjen e konfliktit Kosovë-Serbi për të siguruar që shqiptarët e Luginës së Preshevës të marrin trajtimin fair dhe reciprok me atë të serbëve të Kosovës. Disa nga takimet e tjera me rëndësi, thuhet në këtë njoftim të ligës, përfshin mirëpritje të diskutimit delegacionit me zyrtarët e kongresmenve Richi Torres dhe Rim Himes, përfaqësues të grupit kongresial të çështjeve shqiptare.